uja të ndohen të lehta, të randa dhe uja të mesëm. Kjo varet për sasisë mineraleve që janë brenda dhe varet për peshës specifike. Sipas shkencës, ka filluar një rënje e madhe e ujrave bimor, por cili është uji i cili që nga ekzistenca asnjëherë nuk e ndroi nivelin dhe cilësinë e tij. Përshirëse nga shkenca ka fillu një ramje e madhe e humbje e ujnave në përgjithësi në botë. Pra ndë e ujna që ta shëndanë në këto tri grupe dhe për këtyre ujnave, uj i zemzemit, i cili është një borim i cili ndodhet në qabe, a gjithë shkojnë edhe e pinë, është një uj i cili qyshë se formu nga Ismaili, ku i ka ramë me gjuhë, ka dola e uj, dhe ende, pre saj kohë, kanë kalu mija vite, aj uj, nuk niveli rri i njajt. Shkojnë haqim nga kretë bota, 2-3 milion 4, të gjithë pinë, të gjithë ato uqe, mi po niveli ti nuk bje fare. Niveli ujtë, pa, dhe më thonë, është burim i përhershëm. Dhe ma qëdiqme është se burimi ujë zemzem nxirë ujë atë sa ju duhet njerëzve. Për këtë arsye, në kohën e haqit, pa dyshim se shpenzimet e këti ujë janë shumë më të mdoja. Dhe si kur të buran të jashtë haqit në të njëjtin nivel sa buran në haqë, do të ishte problem menaxhimi i ti. I gjendur brenda xhamisë së shenjtë në Mekë, si i tillë ky burim është i mbushur mrekulli. Çdo ujë tjetër, laj 24 orë, mod 3-4 ditë, synepim atë ujë. Zemzemi, me vite le, aj lere masi, aj duke thu i freskë su i pime njëherë. As aroma, as shia nuk dëshon edhe nuk dëshon fare. Pse? Kanë vërtetu që ka sasi shumë të mdha të magneziumit. Për gjitha ujnëve, e magneziumi është një element i cili e runë zemën nga aritmit, i runë dizritmit e trunit, i jef forcë muskujve trupit, i jef forcë edhe muskulit të zemrës. Edhe është një element i cili e ndalon koagulimin më së përmu trombët të ndryshme. Kemi shumë hadithe të cilat na flasin për ujnë zemzem. Fillimisht nga ato hadithe të cilat tregojnë si hadithet e Imam Buhariu, ku tregon se pejgamberi a.s. ka pi nga ujë zemzem dhe të tjerët të cilët janë ushqy me këtë ujë. Kemi një hadith pejgamberit a.s. i cili pa dushim është pe hadithe madhështore, është hadithi ku pejgamberi më ka thonë ma u zemzem, ujë zemzem, li ma shuri bele, do të mjafton apo është për gjithë shka që pihet. Gjdo kur që e pin ujë zemzem për një qëllim të caktum, do të arrin ata me lejen Allahu subhanahu wa ta'ala. Është shërim për të smutit, është qëtësim për ata cilët kanë telashe dhe kanë brengat të caktume, apo nevojat të caktume. Ka pas raste, dhe më thonë, sidomos nga Bosna e kompakt, e kanë përdorë në shumë raste si ilaç shërimi, të smundit të lëkurë, të smundit. Bilem një, e lezoa herë në fundi, një pacient kishtë nëjtë një smund nga kanceri, ka nëjtë afrë një muaj në qabe, duke pi ujë në zemzemit vazhdimisht, dhe kur ka kalu një mujë, dhe më thonë, është shëru plotësisht nga kanceri. Studimeve nanoteknologjike është zbulu dhe struktura kristaloide e tëne. E kanë vërtetu që kristalet e zemzemit, një shkenstari japan me ekipin e ti, e ka marrë ka studu që struktur kristaloide të zemzemit, kur e ka pa kristalet. Edhe ka fol. Këto kristalet, thët, janë si kurse një kompjuter, i thithin kretë fjallë tuja, edhe i përcelin. Në kristale, kjo është një fenomen, një kod e kanë veçan. Pra ndër jo rastisht për këmë e Aresat Zoram ka thonë, pi një ujnë e zemzemit, thët, për shfarë dë dëshirë që kini, dhe për ata ju përgjigjet. Në këtë kristale e japin përgjigjet. Dhe kur e parë shkenstarët, e kanë majtë një të bivë ka qenë në Mekë, dhe gjithë shkenstarët, dhe më thonë, edhe kryetarët të një, dhe ata shkenstarët, gjashtë shkenstarët japan, duke pa këtë e kanë pranu Islamin. Ky ujë që sipas profesor Iliazit ka kaq shumë mrekulli shëndetësore, ka dhe një histori të veçantë, për të cilën na flet Hoxh Blerim Musliu. Të flasësh për ujin Zemzem, do të thotë të flasësh për histori. Allahu subhanahu wa taala na përshkruan në Kur'an këtë histori të vërtetë ku Ibrahimi alayhi salam e merr gruan e vet Haxherën bashkë me fëmijën e saj Ismailin dhe me urdhën e Allahut subhanahu wa taala, urdhën nën të cilit mshefet një urtësi e madhe, e dërgon Ismailin edhe Haxherën në një vend të shkret, në një vend të pabanuar. Po e pyet Haxherja ku po na lën.
në këtë vend të bushatisur, në këtë vend të thatë, në këtë vend të shkret, o Ibrahim, a Allahu të ka urdhruar të na lësh këto? Ibrahimi a.s. i përgjigjet të të po, dhe largohet Ibrahimi a.s. Haxherja, me atë pak ushqim edhe ujë që e ka, vazhdon të ushqej djalin e vetë Ismailin edhe pret caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Kalon kohët edhe ujë shpenzohet e gjindën para një situatët të tilë. Haxherja vrapon për të ngjit në kodrën Safa për të pa mos vallë po sheh dikun shenja jete. Haxherja alisa me ndëgjën një zë. I thot vetës hesht, nga se nuk ka dikush që po e thirë, nuk po sheh askan. Dhe për sëri ndëgjën një zë, dhe kur ofrohet tek fëmija i veti cili po qanë, në atë moment, Allahu subhanehu e ta'ala dënë me na të regu madhështin e ti. Dhe vjen Gjibrili dhe e rah me kraht e ti token në këmbët e Ismailit, nga i cili do të bëdhen ujë zemzem. Sjell jetën të këta, është shpresa për jetën, nga se ujë zemzem bëhet sebeb, bëhet shkaktor, që njerëzit të mbledhen pastaj dhe të kërkojnë nga Haxherja t'ua mundësoj vendbanimin aty për t'i dhonë fillimet e historisë se Mekës së sotme, e cila padyshim nga simbolet e saj është edhe uji zemzem. Si pas Musliut, pas shumë viteve nga kjo histori, nga pakujdesia e njerëzve, kjo uj u shua deri në ardhjen e njeriut më të mirë të njerëzimit, Muhammedit alayhi salam. E për të rikthyer uji zemzem sërish, ndodhi një mrekulli. Gjyshi i Muhammedit alayhi salam, Abdul Muttalibi, ka në transmetime autentike, se një ditë për ditëve që ndronë të afer qabës, edhe sheh një ëndër, ku dikush i throt, ngritu edhe hape atë gjen e mirë. Ngritet nuk din për çfarë fjala. Në natën e dytë përsëri thot hape atë që është birr bamirësi. Përsëri të nesërmen nuk e din. E natën e tretë e pastaj derisa vjen domthon Xhibrili edhe i thot ngritu edhe hape ujin ose burimin e ujit zemzem. Ngritet Ebu Talibi dhe fillon në gërmimin apo në hulumtimin për ta gjetë burimin e ujit zemzem i cili qëndron 21 meter larg nga qabja. Pas një kërkimi të gjatë dhe kërkimi të lartshëm, arrin Abdul Muttalibi, gjyshi pejgamberit, ta zbulon burimin e ujit zemzem. Dhe padyshim ishte një zbulim i madh kur kjet parasysh nevojën emergjente të njerëzve për zemzem, për ujë, nga se ujë është i nevojshëm gjithkund, mirë po aq më shumë kur flasim për tokën e shkretirës. Për ujin, Allahu në Kur'an ka thënë: E ti e sheh tokën e thatë, të vdekur, e kur ne i lëshojmë asaj ujin, ajo gjallërohet, shtohet dhe nga të gjitha llojet rrit bimë të këndshme.